falenderoj vetëm prej ti ndihmë dhe falje të mirë fjellë të kërkoj. Falenderojmë Zotin për gjëral, sa i është i vetëmi që meritan falenderim. Është i pari pa fillim dhe është i fundit i pa mbarim. Përshëndetjet selamet që ofshin për ambasadorin e Rusëve të Toksort, për doktorin e zemrave tona, për njeriu më paqësor të gjitha kohërave, për profetin Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të. Të nderuar efendiler, shumë të respektuar xhamatli, dashur vëllezër dhe motra, mirë se keni ardhur në këtë ndeje imanore, në këtë tribunë fetare të organizuar nga Këshilli i Pastrisë Islame këtu në Kaçanik, me profesorët tonë të nderuar të nga medreseja në mesme Alauddin në Prishtinë, dritonë e Fendi Arifin dhe e kremë e Fendi Macedoncin, si kur që një të po, e kemi edhe lezusin e mirë njohër të Kurani Kerimin dhe të Ilahive, Abdoshet e Mikrosat. Të dashurit e mirë e kemi mbledhë në një vend shumë të veçantë, në një muaj shumë të bebatë, në një natë shumë speciale. Në natën e lejtë të Kadrit. Jemi të bu që sa do pak të marrëmi mesazhe që i përqen kjo natë. Mesazhe të dashurisë, të respektit, të mirëkuptimit, të faljes, të humanizmit e të tolerancës. Të mishërohemi me mesazhet e kësaj nate, që janë për plot bukuri, për plot vllaznillak, për plot unitet, për plot punë, për plot aktivitet. Të mishërohemi me mesazhet e kësaj nate, që janë mesazhe për individ, për familje, për shoqëri dhe për njerëzi në përgjithësi. Jemi bërë bashkë për ta kujtuar këtë natë e cila e ka vlerën sa 83 vite e 4 muaj, sa 30.000 net të tjera. Jemi bërë bashkë për ta kujtuar këtë natë që e presmi me gëzimin më të madh, sepse a ditë kër u boros profeti Muhammed paqja dhe mëshira Zotit qoftë mbi të, Hazreti Ebu Bekri dhe Omeri u kthyen për të shku për t'i dhënë mbushllime një nënës që i ka dhënë gjinë profetit Muhammed alayhis salam, e që të tretë qajshin me të madhe. Po më shumë qaj ke kjo nëna gjithënësje Muhammedit alayhis salam, e Hazreti Ebu Bekri u kthy dhe i thaoj nënë, nuk jemi t'u bërë mjetë që përqajtë. A i në shkëtyte Zotit, është dalë prej kësaj ndushticës kësaj dynjaje, të gjërësia absolute, të drita, reale të malit Allah dhe në gjelalë. Ajo ta, po, mërzi kemi, mirë, po unë jam t'u mërzi një qëka tjetër, se në ka thonë profeti Muhammed, pas vdekjes time, Gjebrahim e minimo nuk do të vjen tuk, do të vjen vetëm një herë në vit, vetëm në natën e Lejletul Kadrit. E jam kamërzit në shumë, se ma bekimin, dritën. E Gjebrahim e minimo nuk do të apërjetojmë për çdo ditë dhe për çdo natë, mirë po do të apërjetojmë veç një natë në natën e Lejletul Kadrit. Andaj kështu ka thonë edhe i madhi Allah në gjelojnë, se krye e në gjullin, zbret pikresht me gjitha e në gjujtë e tjerë në natën e lejtë të ujtarit. Andaj doshën të mi, kjo natë e caktimin, kjo natë e përkushtimin, kjo natë duhet të kalojnë në dua, në ibadet, në sada, me njetë mirë, me mendimet mirë apër njëri tjetërin, jemi vesh në ibadetin e të madhët Allah në gjelojnë. Une nuk dhe të flasë, sepse kemi të tjërë, ma doshërit e tonë, kolegët e tonë, kogjëllarë, profesorët, nga medreseja, për të nadhonë këshilë që të dytë nga pak, sepse ky vend ka nevojë për mesazhet këtila pozitive. Ky lokalitet
ka nevoj për mesaje të unitetit, të dashuris, të respektit, të paqes dhe të mirë kuptimit të ndërsjellës. Andaj, nuk do të zgjas më shumë, në emër të tim, në emër të gjithë të ndilejve që i kemi edhe këtu prezent, në emër ju, xhamat shumë i dashur dhe i nderuar, ju dëshiroj mirë se ardhje profesorëve tonë të dashur, kolegu tonë, Avdushet e Ndje Krosën, dhe inshallah kalojmë për qaste më të mira, e inshallah shkëmën të kimadhe Allah, dhe janë argument për neve, jo argument kundër neve. Do të fillojmë me më të mirë, me fjallën e Rabbul Aleminit, që Avdushet e Ndje Krosa më së njëri ja thëtë kësaj. Zotë i më dërëmë dhe ishme të mirë se më të
Ata e falenderojmë dhe vetëm për hetim shirë dhe falë kërkojmë. Selamet dhe selavatet tona i adresojmë nga adresën e njeriu të zgjedhur të Zotit Muhammed alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij, se dhe të gjitha tyre të cilët me bindje dhe besnikri pasuan dhe pasuan gjurmet e ti deri në ditën e gjykimit. Nderuari kryetari i Këshillit të Bashkësisë Islame të Komunës së Kaçanikut me bashkëpunëtorët e Këshillit, të respektuar imam dhe efendiler të pranishëm, me përmend në tekst me veçantë të pranishëm si imamin me të vjetër të komunës suaj, dhe juve të dashur që nga plitit që të pranishëm që jeni prezent këtu, me lejoni që të dhe mishë të përshëndes, assalamu alaikum, wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh, dhe të lutë Zotin e të lutë fuqishëm që t'u shpërblej dhe t'u bekoj për punën dhe aktivitetet tuaja në këtë muaj të bekuar. Njëherë të falenderojmë kryetorin e Këshillit për ftesën dhe mundësinë që na dha, që ne bashkë me profesorin Gryton të jemi me juve për pak minuta këtu, për të biseduar faktikisht për një natë të rëndësishme si që është natë e katërt. Të respektuar që më të lijë, nota e katërt në zemrat e muslimanëve zemë një vend të veçantë. Nga se me këtë natë është përmbys epoka e erë të besimet të kota. Me këtë natë ka përfundue epoka e ignorancës dhe mëzdijës. Me këtë natë është darguar perdja që është darguar në mendimin e lirë të njerëzive. Me këtë natë o hapë një faqe e rejë në historinë e njerëzimit, si në aspektin ekonomik, ashtu politik, ashtu njerëzor, ashtu edhe të madhë. Është kjo natë që vlera saj e barazan e shoqer e mund vlerën në një jetë të tërë. Prandaj, dhërë Zotit të fuqishëm që t'jim prej atyre që mundemi dhe t'jim të shfrytëzojmë të mirat që na japë kjo natë. Të respektuar që natë limë, në disot transmitime në orëse për nga vera lejë salat të selam, duke ju folur sahabëve dhe shokëve të ti, duke ju treguar për disot popujt të maherëshëm, të cilët kanë posë jetë gjëtsin më të madhe, edhe kanë posë mundësi të punojnë veprat mira dhe ma shumë, e të depanojnë veprat të mira dhe i batetet ma shumë që nesër kër dalin për Allahot të keni bagajsh të madhe, për të shpërdyjën për ta, si kur sahabët kanë lakmuar për ta, edhe Zotit për të që shumë e ka zëbrit surën e lëkader, që në të është një jetë lejle të lëkader e kajru më një elfë e shëhër, e ju e keni natën e katërit, nata e cila është me arleshme se një një muaj. E kërë ditë për më mërë dhe i sëllatë o sëllon pas e këtë se këta jetë lejle në katërit, o përbëqën e për të këmeri, që të mësoj sahabët që të din të shpëtëzojnë këtë natë. Edhe ju tha, kërkoni natën e katëre në 10 netë të fundit të muajtë Ramazanit. Dhe në disa argumente në netë të tek të muajtë Ramazanit, mirë po, djetarët të ka tërguar se ajo mes akta është natën e së të shtatë, që përkën të jetë natën e sotit në këtë muajtë rëkuar, për shkak se një prej sahabëve, sahabi i madh, Ubej ibn Kabe, radiallahu ta'ala anhu, është betue, ka thonë, Wallahi ledhi la ilaha illa hu, inni le alem o lejle të këtëri. Ka thonë, pashallohu në madrëshon, që nuk ka zë tjetër përvesti, unë e di cëla është natë e këtëri. është e natë që i dërguri Allahut në këshëllën të për të kaluar në adorim në ibadet, e pikrish është natë e 27 e muajtë Ramazanit. Dhe këtë argument, si të drejtë për drejtë dhe që është lepë dhe si të sartë, e ka marrë djetarët dhe mendohet që është nota ma, apo mendimin maj sartë që nota e katërit është pikrish nota dhe se shtotë në këtë Ramazanit. Mirë po, se si për nga mire dhe i salatë për sëllon dhe sahabë e kanë kalu këtë notë në të rekonohesha,
në një hadith. Radiallahu ta'ala anha, e cila ka thënë, idha dakhal al-ashr, ahya layla, wa iqadha ahla, wa shadda mi'zara. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, kur vinte 10 ditë të fundit të Ramazanit, për ta kërkuar natën e katrit, thot i bënte 3 gjëra. E nxjallte natën e tij, e zgjante familjen e tij, dhe kësaj pune i mbeshte me përfushtet. Këto do të ndalen pak të transmetues të hadithit, nga se në çështje do ta kem parasysh. Sa herë që lidhet për punë e pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhe veprimtarinë e tij, ibadetin e tij, brenda pagore të shtëpisë dhe murët të shtëpisë, lajme pas shumë të lerën nga të persona. Nga Enesi, radiallahu ta'ala anhu, sepse ka qenë shërtor të pejgamberi alayhis-salam për 10 vite të familjen e tij, edhe ai për shembull ka disa hadithe që këta e fëndi lërë të ti, shumica të në ndërlidhen me familje. Fjalla vjen hadithin e ka thonë pejgamberi alayhis-salatu wassalam, kur një herë nuk e ka përdit një bashkëshortë me dorën e tij. Ku e ditja? E ditë për shkak se ka përmuar në borë në shtëpinë e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ka shërbit për 10 vite. Dhe personi i dytë është një nga bashkëshortët e pejgamberit alayhi salatu wassalam, kur ta flet diçka, ato ka marrë seriozisht, për shkak se ajo ka ditë mirë se si ka kalu natën dhe i padetë në adhurimin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam në shtëpi. E këto po po na tregon edhe Aisha radhiyallahu ta'ala anha, edhe po na thot pra që ajo po e bën sigurt. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në të parë e ka nxjerrë natën e tij në vend të aktivitet. Edhe këtu do të kemi pak terminologji shkencore që na dit respektuar, e hija ulë ose qiyam ulë në aspektin fetor po përmendet, nuk është për çfarë të nxjerrë natën të mundu me shtuë dinarin e dirhamit. E të mundu me shtuë pasurinë e kësaj dinari. Po këto janë vlerë me që në jakë për kuptuë e në krasë për i badetë në adhurimin për Allah të këtë që qëtë. Janë tërë me fetore që se për me në medja të në shkëtë për i badetë për adhurimin. Pro, e hja u lejë në aspekt të fetore në të kërë se së është në e këtë të këtë të për të një lakë, apo për të mirat të të njojë, po pikrish për mirë të mirat të përheshme që janë në ajerë. E se ka rinë gjohë votën, punë e borë që mas shumë të ka përpushtu për nga mire e liston ka qena votën. Nga se namazë që batit të respektuar këtë notë, e ko nëse falesh, ta mësi që të edhe kretonin të ruar si për 83 vite për në prejke për namazë të tje. Edhe ka do shtë nërguar e Allahut të jetë pri ato i klasës aty të që i ka lëpëtruar Allahut në të që shumë në prangërim, me jetë prangërur, e më në men u e tani të më e në e lejë, se gjithë dhe më tajme, jahtë dhe dhe ehera, u jërë që rahme të rabit, a mund të parasohet i kush për atë njëri që natën zgjohet dhe për namaz, që ndranë për Allah të madreshme dhe i përnsejt të ati, për të ruhet u nga të njëri i ahiretit dhe për të afituar rahmetin Allah të madreshme. Këtë e sënë për pejgamberin në sinon, edhe këtë të përsunoj se cilë dhe prej neve, që më të respektuar, në ndoshta me për mund të falim namaz në të regullesht, se së përgucoj me mund ndoshta heq. Për të pak të të përdojme të bojmë të qohë këtë notë me namaz dhe me vëndet, njërë që të nëmëruat së kërimi forë të dhe të drimit e për të prejme. E në disa riva jetë, matja jetë prangorë, e kam përmenë komentatorët, kam thonë Zotit, do të qeshëm për nga verit të lejë sëratë dhe selonë, me kamen Mahmud, vendin e lavdruar në gjendet, ja ka kursu me namaz të natës. Kër i ka thonë, o minë e lejëve të heqët, bihi nefile të dhe, asë e je bëhatë e karabë për kemë kome Mahmuda. Nëse dhe të shumë një vend të lavdruar në gjërët, zgjatë të parë në mas të matës. Edhe përse që se të prej neve, së të me kohë vendin e lavdruar të gjërëtit. Këni gjërëtit është i lavdruar gjërëtit. A ti në që ka gjërëtit me dy fjallë me përshku, ka thonë, gjërëtit është vërsh problem i përheshëm për njërësit e mirë. Gjërëtit është njërësit një po. Ose ka me një mirë, ose ka me pastru para se me një gjërët. Kjo është gjërëtit, e të mirët e gjërëtit janë të përheshme. Andaj për këta Zotit të përqeshëm, me një farmure për nga mirët e lejë i sëratë për sëron, ja ka kursue të më mplirën e gjërëtit, të vendit lavdruar, me e efituina në namazën e notës. Pastaj e kanë qohë me lecim Kur'anit, e kanë qohë pastaj me lutje. Gjëmatit të ndëruar kërë notë të shtatë e lutjes. Notë ku me loqet bashkë me kujtojnë amin. Andaj këmë ndoni që të lutëm, sahabë të rëndjallohë të ala anë nga kanë dregu, kanë thonë, sa e ka orë Ramazoni, e si dhe vëzë dhe netët e fundit Ramazonit, pro kërmendu që është nëtë e kadrit, thonë i kemë
kemi pregatit ka 3-4 lutje për më lutë për to para Allahut më dreshëm. Pastaj kam thënë, vallahi nuk ka ardhur Ramazani tjetër përveç Allahut plot fuqishëm ai ka plotësuar lutjet që e lutur për to në Ramazan e kaluar. A kemi bërë apo kush e bën këtë çdo gjë? Të lutemi për veten, për familjen, për të mirat e dynjas, për të mirat e jetës, sepse është natë në njerëzve. Edhe dhe e nga mime nga ka prektua dojë ma dreshën që ja për në ljutje. Vetëm duhet të për një sëqarim pa e zxotë. A jetë të qenit të kjo dini që e jenë për nëmë është një sure. Për të atën gadurimet e tjera, për shumë në mozës dhe kodë i vazje për nëmë, shumë a jetë në shumë sure. Nërso a qenit është për nëmë dhe sure në për këtë atë për kaste jetë. Edhe zotin këtë vëqeshën e ka për nëmë, nësë a gjeronim bënit e të vëqshëm. Tani nëse bënit e të vëqshëm, ta të më në fëtë për e dhe asere e ka i betë, janë një fejnë një kërin. Kërë të pjusit ty, rrë për i temi, po për një më shalat e qëtë si që ndërgjë si ndërgjida jetin. Ka thonë fjolla e betë, sa e përmenet të më kërën është fjolla për njërës e të vëqshëm, për rrë për të mi. Për shemë, a jetët e shumë të ndoshtë që zë dhumja o përmeni u e po, a i betë Rahman, rëbret e Zotët, i la i betë, kemi në humë i po klasin, përveç rëbret e dute, si që fjolla a i betë në kërën kërë përmeni të shumë përcënë të dëvëshme, që që në jetët për amore, a gjërami, nëse a gjërami që është dojnë, duhet bërë të dëvëshme, e nëse po një të dëvëshme, Zotë ja përmeni u të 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 Ata që i kam pranu urdrat Allah, ata që i praktikujt urdrat Allah, ata që i kam po po Allah për shtë farës, edhe Allah kam ju përqinjë atë në tjetë në pjetë e një. Mërë në mëma më të respektuar që në tim, sa herë ka orë kërë në mëmi dhe se e leke, gjithë ka orë kërë në rëmë, për të guaj. Këtu asë fjolla kërë nuk kam, drejt për drejt i ka kalu në që vëtë. O i dhe se e leke i vëtë janë mi, për i mi kalu. Kër të pjusë të i rëpër të mi për mua, të rëgaj usë një mofë, si ka thonë tu e Jezu. Si kur se në rastë të tjera në jetit e tjera. Pra ta i respektuar që në ti, dhe Zotit për të vëqeshëm, në staka, dhe kemë orë për lu, ne edhe për qdo në mojë që kemë, për qdo të mirë që kemë, për si të mos e për mira të ajetit, e kryme të lutje me pas lutje që të nga mira në i sërat të sëra me ka bërë, Allah me inë e ka afuhëm, kerimëm, të hibë lafë, fafë, anë, ozër të ma, ti e fëse, ti e fasë, e të në volë, në volë. Të respektuar që pati, për mësë të zëgjot të e për një alon, kohën dhe profesore dhe rektor, kisha thonë, na këto momentet e fundet nuk do të lohën me e të dërso me e një farmullet të qëna bajokën për asë në marit në cartë. Mëndohë me tim, apo të apojmë ato që apojmë sportistat maratonë që krejtë forcën e ty në erëmën për fondë. Njërë që këtore në fondë për në gritë trofeu nga. E ju në është të sënën këtë qështje. Kemi agjeruar deri tash. Po të përdojnë tash të ambilën krejt e lamën dhe forcën tonë që dorën këtë imporë që njësër për Allah të angritën trofeu në vitorës. E mos tjetë për i atyre që humbin, e dorëzohen, e qëjnë me, e morën të një shpërtim për njësmarë. Po të përdojnë tjetë për i atyre që shpërtim si të dito, si bajrakto, tjetë për i atyre që hinë në gjenet për dire dhe janë. Që qënë që më ditë respektuar edhe po e përfundoj me këtë hadit. Të qëtë të dini haditën e primavirë dhe një sëllatë u silom që ka thonë në gjenet është një lejrë që hinë për të veç agjerëtus. Nëse kuptojnë a veç prakë, ndoket se kemi rinë në hak hadite. Të respektuar, dira veçanë të bëtë veç me një më rëna. Dira veçanë bëtë për me mërinë kryoganja dhe ato mjëre më të lejtë, më të mirë, më të shme. Si ku të doshtë për mabirë ali i sërat të sëlam në kregunere, se për agjerus të në djerë në agjerime që kohë, fillon deri me respekti për të prej para se ty në gjenet. Komo i për deri në qanë edhe në mëri në gjenetet dhe grotat e ti, sa i ka thonë mos e stomo liwa e në edzibi, për agjerime në që në ti që shush për me. E dorë zohë të këtë për që shumë djemë për i tyre, që hiu për deri që janë të deri së të janë gjenet edhe arime grotat e gjenetit, e nga mundësën që t'jem edhe e shqyëtësojnë dhe këtë no, ashtu që shda pavije, ashtu që shmu në këmi. Për të fërë, se e ta është të fërë 2-3 atë, po edhe një fjallë dhe një fjallë dhe së të kohëja që në të një respektuar këtërën e mëllë. Jo të një që është të vetë me i patet që më kërë njërën këtë dënja para se më mërëj pëzionë që në në kajë. Për nga mërë e nësë rafë e thonë, pa vinë në sadaka, le të të figurë dhe të bërgatë, o
këtët fatë mejtë të su, sadakoja e shkym të dërimin Allahot edhe të mbrun e fatkeci për i vdekje se keqen. Kështë të ditë. Jo nësështë muslimat të rujnë këtë ditë edhe këtë natë për me dhonë vitrin, për me dhonë zekatin, për me dhonë sadakon, që të shkruhet të Allahot në të qeshëm e të kjenë si për të dhe të tri vite kam për me këmë të tri. Pra ndaj, të mëndohemi pra, qëtë punë të mirë të vlefshme, që ne kanë tërgu mësime tona, ne kanë tërgu pejgambera në islam, ne kanë tërgu jetonë, të vëndohë të praktikojmë së, se për një natë është të e mosë ofë e pahim gjëna. Me kom, pa një kohë ma gjatë është problem për mëjtë prej me kate, nërso në të për një natë, mund është të veqohësh. Vashdo në atë i dhe pejgambera në islam, më vejtë dhe ehle, që e të lovam të lë, e ka su familje se nësia që njëtë është në nëmove për jemi familje, edhe o shetë dhe mjësëre, edhe shprejemi direkte që i kalon të stokë në nëzit e kësoj të njojë edhe i ka përvjeli patetit dhe adorime. Të respektuar që matli, a ti një që farga pjesë në posë për nga mire në sëron, me gjithë angashimet të ti, me gjithë objektive të ti, me gjithë shpove që ka posë një supe të ti, kërë orë në 8-10 të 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 Resulullah i krejtë, bojtë të obletë të ka posë një supe të ti. Shpotë në notë, këtë të qëshme ka posë një supe të ti. Me të gjithatë mi janë ka dorë edhe ka dorë dhe në veç për apëtër. Veç për i patetë, a më në po mundë dhe me. Se në përdojtë, ka dhe dojtë me pëshurë. Në një farmyre ka të frikë që nuk pja ti në lere në otës e kadre, e kur si ati në lere të anë nuk e vërësojë së Zotë ju ndërëvë të gjithë dhe përstohë dhe ndërime që fatë, Allah e shpërndet, shumë në takumë në bashkë në cëndetit dhe Zotët, qështë e në takumë të gjëndi, dhe me kratë që e për përfundaj, Zotë shumë. Për falimderit shumë, në shqirë dhe të lepshme, shabos të shirë që një dajnë të bukur, në të shëtë një krosat, në të eskona. Pasaj të dhe këtë një një kërësot More.
se sa në një natë të bekuar, të këti muaj të bekuar,
të vim dhe të ndajmë qaste të këndshme me ata që i dojmë dhe që kemi detën dhe halën e përbashkë me ta. Për thënë diçka nga ajo që Zotë nga ka dha neve, për të kujtuar diçka nga begatit, mirësit, e një natë, e cila ndryshon nga çdo natë tjetër, e një natë që është aq e bekuar sa që edhe i dërguari sallallahu alaihi wasallam mbetej i mahnitur nga madhështia e kësaj nate, mbetej i magjepsur nga ajo që i rrëfente Zoti i tij për madhështinë e kësaj nate. Të dashur të pranishëm, jemi të interesuar të bëjmë pak fjalë kryç dhe të flasim pak muhabet rreth një natë të bekuar, që çdo natë e këtij muaji në fakt është e bekuar. Ama njëra prej tyre është shumë më lartë dhe shumë më tepër e çmuar dhe e bekuar. Është Lejlatul Qadri. Mirë po, zakonisht njerëzit që janë të prirë që të besojnë në Shqipra, edhe janë të prirë që t'ja tërheqin mendjen e tyre Shqiprat edhe numrat, me njëherë ju shkon mendja edhe fokusohen edhe përqendrohen të ajeti që na flet për Shqipra, për vlerën e kësaj nate në Shqipra. Ku Zoti na thot Lejlatul Qadri khairu min alf shahr. Nata katër qenë ka më me vlerë se një muaj. Po, më me vlerë se një muaj, ama që kjo është ajeti tretë të dashur vëllezër, i një kaptime që është kaptina e vlerës e katërit. E i pari të këtyre ajetët të kësaj kaptine, nuk fletë për numra, po fletë për madhështinë, për arsye kryesore, se kjo natë është madhështore. Ky ajet i parë i kësaj sure e madhështore, na tregon se madhështia e kësaj nate fshehet në faktin se në të ka zbritur një libër madhështor. Një citat madhështor është mesazhi i fundit që Zoti madhështor e zgjodhi që t'i përmbyll krejt shpalljet e mëhershme. Është fjala e fundit e Zotit që ai me të ju ka drejtuar njerëzimit. Dhe Allahu i madhështor ende pa folur për vlerën e kësaj nate, po tregon pse kjo natë është madhështore. Po tregon dhe po thot inna anzalnahu fi lejlatil qadr. Ne kemi zbritur atë në natën e Kadrit. Ka pranë Zoti me shkuar dhe menduar për vite sa vlerë ka kjo natë. Pa menduar njëherë pse është me vlerë kjo natë. Pa menduar sekretin e vlerës së kësaj nate, që është fakti se ky libër që kemi duar tona të dashur vëllezër, i vetmi i Zotit i pandryshuar dhe i ruajtur dhe i kursyer dhe i garantuar nga ndërhyrjet e duarve të dashnëqeshme, duarve njerëzore, siç ndodh në libra të tjerë. I vetmi ky libër madhështor që është ruajtur dhe do të ruhet deri kiamet e ka bërë këtë natë madhështore. Ky libër që ne jemi mësuar të dashur vëllezër të pranojmë një fakt të hidhur dhe të mendojmë se muslimanëtu jonë të shkohet nëse kemi arritur që ta blejmë një kopje të muskafit, arabisht apo shqip, dhe të dekorojmë vitrinat tona me to. Edhe të krenohemi ballhapur para të tjerëve dhe të ju themi se jemi musliman. Pse? Sepse Kurani më ndërrojmë vitrinë me fanatizëm. Bukur shumë, po së është kaq rrëfimi. Së është ka që storja ka që shkurt, dhe së është ka që shkurt dhe ka që pak kërkesa e Zotit, dërguesit të librit e ti, jo të dashurës. Ky libër nuk e ka vend që ka zbritur këtë natë dhe ka bërë të bekuar, nuk e ka vendin në librinat tona, e ka vendin në duar tona, e ka vendin në zemra tona, e ka vendin në karakterin tonë që të në vend që të të parë në tëtë në stolisme të. Këto ka vendin. E ky libër të dashur vëllezër, po rrëfen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur flet për Kur'anin fisnik, ai në Kur'an po rrëfehet gjendja e pejgamberit alaihi wasallam në një ajet kuranor që do t'i ankohet Zotit me një ankesë. Kush po ankohet i dërguari i tij? O qala rasulu ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-qur'an mahjura. Ky dashur i ju të dashur vëllezër, në ditën e gjykimit pranë Zotit të tij do ta ketë një ankesë. Dhe ankesa lidhet me këtë libër që ka bërë këtë natë madhështore. Çfarë do thotë Zoti? O Zoti,
Çfarë halli kam, çfarë deti kam bon se umeti im këtë Kur'an e ka lanë të praktisën. Qysh e ka lanë? Të praktisën. Nëse Kur'an i praktiset nga ne, vëzër, nga kush do të bëhatë në borë? Nëse Kur'an i që nga vetë sot, si kur me zbritë sot, që ka zbritë në këtë natë e madhe, nga kush do të bëhatë në borë nëse nga ne i praktiset? Nëse ne nuk frymojmë me frymën e Kur'anit, nëse ne së ndryqojmë fytyra tona me dritën në numrin e Kur'anit, nëse së rregullojmë ne karakterin me moralin e Kur'anit, kush tjetër? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam doli një urrëfyë njerëzve kur ka me kanë një kjo nata që është një ngjarje madhështore, dhe se të dhe jeni kurështar me dim, a ka që madhështore është kjo natë po madhështore? E kur që e ka kjo natë? E të kur Allah doli, që është regon Robert të Musafit për të Allah ma anë bu, dhe fa, khajët kharëgja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li juhbir i lejle dhe qadr. Wa qalë, kharëgjtu li ukhbirakum bi lejlatil qadr. Walakin talaha fulan wa fulan. Fa rufiat, fa asa yakuna khayran lakum. Thane, dola fa, me që dhe që një kazu juve kur është e rat. Një rëfyë e tatën, ditën kur është. A më fa e pash dy persona që grindësh me zvejtër, shtynësh, kjallosësh, konfliktuosh me zvejtër. Fërru fjatë, në një transmitim tjetër thot, dhe unë si duha, tha dhe më është bërë mua të harër, se kësha ka po kurë me tha, po aj, ma ka po mua që para rejë. Pse? U konfliktua, më tha, patën përqarë, u shty në lafe, u përqarë, dy vëzër të një. Urru fjatë, shkoj dojë një iku, së është pa, Lalle, u asa një u me thejra lëkëm. Fa, u me gjitha të shpresoj ta që do tjetë mirë për juve. Pse me po mirë? Sepse angazhoni të djeqën e punë, që është aje vënd e praktikisht. I dërguari Allah, një lajnë këtë shmadështorë të dashën të praktikisht. E harroj nga koka ti, me dijen dhe momentin e Zotit, sepse dy vëllezër të ti konfliktuë e shimë. Kishëm përqare, shtyëshëm. Edhe nësa fatkecit i ka vëmejt i stjam të dashë në lëzër, për shkak se s'po shtyën du musliman, po kemë probleme i gjithë, këtë që po bajtohën, këtë që po bajtohën, se me bo me mejt, veç dy që po shtyën, kishëm thonë, Allahu Akbar, o Zë, ty falemderit. Ty që të handi që e paske për kufisilu konfliktin, veç të qëta dy, ja bënë në gjysh një reqëm. Amo po kemë problem në i po bashkë muslimanët të dashët. Dhe që ta muslimanë që fa një liber, një liber, një të dërkuar, dhe adhuroj kërë, një Allah, sëpari e që të unifikohet? Jo, sëpari e që të unifikohet. Pra ndaj fatkecit së ndohen prej u me kritiskat dhe ne luaj nga përqarja, nga plesaritja, nga mospajtimi. Vesh një mospajtim e kam me hoxën fidajene, me hoxën e krem, që atër që i arsye që mos me pojtë kur me ta. Laj, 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 laj. Qysh me dohë kjo për muslimane? Dhe kjo natë dhije të dashën dhe zër, dhe cilësohet nga Zotë i madreshëm, vesh me tre erëra. Në Kur'an në fisnik, kjo natë i ka vesh tre erëra. E para është lejle për kadri. Nata e lejës, për të cilën të e vetë Zotë në foli se për së këshu një. Ma dhje as i tërguari, u ame e dërake, me e lejle për kadri. Që të bëri ty të dirë se qëfar është nata e kadrit? As ajë që ka për kadri, ma dështimi së fajnë. Lejle për kadri, po e vlerës, sepse vlerës ajë së mund kush të kuptoj, os ati që ka zbritur këtë libër të vlefshëm, këtë natë të vlerës. E dyta, i në zëllënë u fili lejle të mubarake. Ne e kemi zbritur atë Kur'anin në një natë të bekuar. E bekuar. E bekuar. Qëfar është të bekim? Ky bekim të dashën dhe zërë është që ti kërko prej Zotit pak dhe bër pak, a më do të manitesh nga shumësia, laramania, lojnë
Shumëria e dhuratave të Zotit që të vijnë për lutjen tonë të paktë. Kjo do të thotë, kemë me të pamend. Dhe ka një emër që përmendet në fund të kësaj sureje. Selam hiya hatta matla'i al-fajr. A ka rasti këtu më rë Zotit madh? Çfarë rasti e ti me natë? Së ma kja e ka. Zotit më dhëtë, ajo natë është po qëtë. Hiya hatta matla'i al-fajr. Ajo është po qëtë dhe në mëngjesin e saj. Natën më të bukur, më të bekuar, më të shmuar, Zotit e ka ngruë me paqe, natë e paqës. A i ka hini muslimani që mës e ketë shpirtin e ti paqen, mës jetë paqësor me të tjiret. A i ka hini muslimani që mës e bojnë brendë të tyre, karakter, virtut të tyre, paqen. Paqen me ata që të falin paqen, se të dhe ka. Me i thonë selam dhe paqen, veç ati që po tjerë për paqen, unë e vetë është kjo të dashë. Amo që të paqen që Zotit po e kërkon është edhe në qovë se dikush ka ka thonë një fjallë të keqe të ka ofendue. Që ka me thonë? Inë një mërë o nësaj, unë janë ma gjërusha. Dhe këtë paqen që Zotit e mërtoj natën e paqes për shkak të bekimeve, për shkak se qdo lëj cytje nga djali matuar është e prangosur, është e plotuar. Ska mënësi të dëpërdoj, në faqën në dhejtë. Kjo garancion, kjo garancion është prej Zotit madhë, pra se këtë natë kemi paqen. Dhe kjo islam e ka këtë emër në thejbën e vetë. Nata është e paqes, dhe feja jonë është bëje e kujtë, e paqes. Islam, islam, selam. Veshti e me ati njeri u që vitës të në arabisht, e dalon shumë bukur që ka këtë mesajsh. Po ne, me qëka u përshëndetëm kërë të akuëm? Me selam dhe paqen. E qërë do të jemë dhe ndryshe? Po, kështu do të jemë. Me paqen. Qëka i lutëm i Zotit në këtë natë të paqes? Zotit ja drejtojmë të dashëm të prandishëm për një kërkes shumë të lartë. Shumë e mame. Kërkojmë falje. Qërshë mësaj e që të në të në gjithë një abarë e jemë. Në mësoj për janë mire sëfë nësë në që të temi Allah me minë në ka afuën, kerimën, të hibbu lë afuën, fa afuëni, o Allah, ti e falës, e do falën, më falëmën. Mosa vrahe, në natën më më vrejë, një njëtë më të dashur, a ishe sve dhe bëllën, i dashur i dyhëm, jam mësoj këtë doa, me lutë Zotën për falën. Pra, a ka andër më të madhe për muslimanën se sa ta fitoj falën në natë? Ta fitoj falën në natë. Qëka më kërkuj për i ti me në falën, sa? Për krejtësia të tiga që i këmi bërë në falën? Po, që i të më kërkuj? Mirë, vaj, dashër, ti, a këmë duhet do njëherë që për ta fituar falën në natë, duhet me falën një keqëpërit të plauta? A këmë duhet që kusht për të fitu falën e Zotit, është ti me falë të kanë tukë. Një sytë keq ma ka qua dhe një fjallë të ligë, ma ka thonë një vla para në të vjetë. Edhe? Ja, është në folë ma në manë. Qatë fjallë se mund të përbija? Qatë fjallë se mund të falë vla të në? E për Zotën dhe prej Zotën për kërkom falje për e krejt liga të mua. A që kjo është të rëcilë dhe zra? Ti o Zotë falë më krejt, që ka kohë në? A mone se falë njeri qatë. Qysh kjartë? Qysh me mërkullë dhe muslimani këtë karakter? Ka që të qëtit shumë? E kërkon faljen për krejt e liga të ti, Allah të që falë besë një të vitë. Dhe ato para dhe të vjetë, si se ka shumë në kuë sytë, e të rënë me i folë të ti. Në në faljes. Qysh e përshkujti Zotën e Nipi nga mirë a rizë, pra të sëramë? Përshkujti me një fjallë interesantë. Me këtë fjallë për përgjullëm se një që këtë video e bëhoj. E përshkuj për kështëm. Ba, inna Allah hajijun kerim. Jestahi idha rafa ka abdu jedehi i lesena, enni rubbehume sifran khali vedehi. Allah u thashtë i turë për shumë dhe bujarë. Fis
Shalom. Turprohet Allahu, kur robi i ti ngruhet i ngrit duart lart në qiell, që t'i kthej duart e ti të poshtëpisura fat dhe të zhgënjura. Allahu të përshkruaj. Pe kujt po turprohet Allahu? Pe duarve të një njeriu që kur s'ja ka marrë mëkatet dhe shkeljet e ligjeve dhe fjalëve të tij. Pe duarve të këtij njeriu turprohet Allahu. O Zotë i Madhë, nëse për durve të këtyrë më katarve që i ndisin lartë dhe kërkuj valjen tane, ti të provësh. Po qëpar është durve dhe bëjarja jote për ata që lagon mendet e sejtet së tyre me gëtët e tyre. Allahu këta njërës ka përshkuar në surën e sejtës që na bjën shumë në një për këtë natë se qyrë duhet e gjendje jote. Dhe të gjithë të gjurubu manin më bagjit. يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ Ata besimtarë dhe sinqertë në këto vend të bekuara, i përshkruan ky ajet më së miri. I shmangin dhe i lajnë anash, i braktisin ngërcësinë e shtratit të tyre. Në të shka shumë edhe që jeti ajo organi, po të zejtë më shumë. A më ka diçka që është më e këndshme se sa kjo ngërcësi? Është të apërësia me Zotët tënë. Qëka bojë këta që i dojnë shtretit e këratë? Jëtë rruna o për, haufe u më të marë. Këta i lutën Allah u të madrëshëm edhe nga frika për i dëshkimit të ti, edhe duke lakmuar në shpërët të ti. O në më rëzatë në rëdhën një më fukun, dhe nga të mira që Zotë ju dha, dhajnë. Dhe që vetë një pak maherë në trebajnë, dhajnë, shpërëzojnë. E lusë Zotë në madrëshëm që këtë natë të bekuar dhe këto në të bekuar në bekoj me falën ti. E lusë Zotë në madrëshëm që të në dërshinë më shqire në ti. E le ti u osjarë të veshtinë. Ajo më shqirë që ka përshqirë gjithë qëka dhe që të kërë. E lusë Zotë në madrëshëm që ashtu si së në ka përdu të bashkuar në të në të bekuar, në këtë ditë dhe natë të bekuar, të këti muaj të bekuar, në bashkoj rëdhë gjendetë o të ti të përgatitura për rabrit e tisë të sinqerë. Allah në të rohë për në gjimin, më sëra më kaj parë. Falimderit shumë për këshilla shumë të blefshme, cilat do t'jenë të ruajtura në koka tona, do të t'jenë shala në praktikën tonë. Po e përfëndojmë me një ilahi nga Abdushat e Bekrosa, që zatët një ilahi shumë speciale, që ja ka kushtu një kolegën tonë dëshmorë, një hoqë dëshmorë. Kashaniku ka pasë shumë mëgjëllarë dhe peranë, dhe Kashaniku është përpjot një dëshmorë, që ne kanë sirë të fjeri, është përpjot veteranë e invalida të mështërishë një barë të Kosovës, ndaj është ndere dhe respekt që neve të ndëgjërë të të imarim atë për shumë të kështë. Yeah.
veç për blerë. Faleminderit shumë. Dashur që ma vini, mirë shumë, dashamirë, shumë respektuar e fendilerë, ju mësafirë, në emrin tim, në emrin këshillit Bashkisë së Islame, në emrin gjithë imamëve, ju falenderojmë përzemërsisht, u urojmë këtë natë bekuame, dhe Zotit Xhelal që ndaj pranoj gjitha duat dhe gjitha